Big Brother VIP 3 ka sjellë dhe këtë edicion Big Love, në përmjet të cilit banorës surprizon me mesazhe që vijnë nga miq, familjar apo edhe fansa. Mirë po së fundmi në rjet po qarkullon një mesazh i cili ka nxjerrë sheshin produksionin, duke treguar se mesazhet e ardhura prej fansave ndryshohen nga produksioni dhe shfaqen për banor të cilët mund të mos kenë lidhje me atë mesazh. Mesazhi që po qarkullon në rjet lidhet me një vajzë e cila tregon se është fanse e Heidit, por pretendon se produksioni mesazhin e saj për të ja ka dhënë Franceskës. Turp, ky mesazh është dërguar nga ne për Heidin dhe ju e shisni sikur është për Franceskën. Turp që keni ndryshuar emrat, t'ju vi Turp, ka shkruar ajo. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.